Po lexoj një mesazh që kam marrë sot nga Imshta, është një fshat në Myzeqe, është njësia e dytë prodhuese më e madhe e shalqirit në këtë vend. “Përshëndetje, deputet, si jeni? Sivjet puna me shalqirin është katastrofë. Pika e grumbullimit në Imshtë ka mbjellë me hektarë. Vetë personalisht, vetëm Golja (po e përmend këtë Golen, sepse ky është institucion, nuk është individ), me ortakun e tij nga Kosova kanë mbjellë 200 hektarë dhe djersa e fermerëve. Tallen pikat e grumbullimit sot. Që po të shkruaj, këta dy persona e mbledhin shalqirin nga ne bujqit me 50 lekë. Me nder tallen me fermerët, që janë zhytur në borxhe, me kredira deri në fyt. Kemi 4 vjet që ju themi ju si deputetë dhe i kemi shkruar edhe zëvendësministrit të Bujqësisë dhe nuk kemi një përgjigje nga partia jonë, që e kemi votuar me shpirt dhe nuk na kthen përgjigje për këtë shqetësim, që nuk dalim dot nga borxhet dhe kreditë që kemi marrë nëpër banka. Me respekt, filani, në emër të të gjithë fermerëve të Imshtës”. Tani, çfarë ndodh sot në territorin bujqësor? Bujku kërkon të prodhojë, siç këta të Imshtës bëjnë. Kur sezoni para tij ka qenë i mbarë, mbjell me paratë e tij, blen inpute, shërbime, duke filluar nga punimi i tokës deri te frezimi i saj, mallra që janë ushqyes dhe mbrojtës të bimës, në fund edhe të prodhimit. Kur sezoni para tij ka dështuar, pra nuk ka marrë paratë e veta, merr borxh ku të mundet, tek i ngjashmi, nëse i ngjashmi bujk ka para, te mikrofinanca, pra tek institucionet e mikrokreditit, në banka, duke lënë kolateral çdo gjë, përfshirë edhe tokën, te zotëruesi i inputeve bujqësore, me premtimin që do të paguajë pasi shet prodhimin. Nëse gjithçka shkon mirë, pra prodhimi nuk dëmtohet dhe arrin të shitet, është sukses. Nëse çmimi nuk është ai që ka pritur, nuk justifikon kostot, kolaterali ekzekutohet, zinxhiri i borxheve bëhet shumë i gjatë. Çfarë bën ligji që kemi sot në diskutim? Ligjëron ekzaktësisht këtë skemë, e vendos mbi baza ligjore. Aplikimi për dëftesë bëhet online, dëftesa merret online, dëftesa është e transferueshme dhe e ekzekutueshme mbi prodhimin e ardhshëm, të sigurueshëm, të financueshëm nga institucionet financiare dhe jo vetëm, me detyrim të qartë për kthimin e financimit, me interes të barabartë me normën efektive të një muaji më parë dhe, natyrisht, dëftesa është titull ekzekutiv. A është një mundësi e mirë kjo? Po, është një instrument shumë i vlefshëm, për më tepër që po ndodh, e gjen kudo në territor këtë skemë. Rasti më i mirë është kur financuesi i prodhimit bëhet zotëruesi i inputeve bujqësore, që është edhe grumbullues, e kur për çmimin bien dakord mes tyre. Çmimi është thelbi i ligjshëm në një transaksion formal, por nëse nuk ka një çmim të mirë dhe formal, e gjitha dështon, edhe në rastin që ne po e sanksionojmë sot me ligj. Dëftesa nuk e rregullon këtë gjë, nuk është çmim dhe as formalizim, fatura fiskale po. Që të kemi një të tillë, duhet që kushtet fiskale ta favorizojnë këtë. Minimumi, TVSH-ja jonë nuk e favorizon as formalizimin, as ligjërimin, madje TVSH-ja jonë ka bërë që abuzimi të jetë sundues në treg. Abuzimi në treg, përtej faturës, është thelbi. Në kushtet që ju përshkrova më sipër, sipas fermerëve të Imshtës, që janë dhe fermerë të Divjakës, janë dhe fermerë të Lushnjës, janë dhe fermerë në të gjithë Shqipërinë, formalizimi mungon për shkak dhe i nxitur nga tatimi mbi vlerën e shtuar, skema e tij që aplikohet në territorin e Republikës së Shqipërisë, abuzuesit janë ata që dominojnë tregun. Çfarë po ndodh sot në Divjakë me shalqirin, që është fruti i momentit? Njerëz të paligjshëm, të palicensuar, të paregjistruar në organet fiskale, shkojnë te bujku, shfrytëzojnë situatën e tij të vështirë, sepse shalqiri nuk mund të rrijë në 40 gradë në fushë, ka kohën e tij të pjekjes, ndryshe dështon, dhe imponojnë çmimin e tyre. Cili është çmimi sot? 6 lekë, 7 lekë. Cili është çmimi jo më larg se 300 metra nga këtu, në pikat e shitjes së frutave dhe perimeve? 30 lekë. 30 lekë, 5 herë më shtrenjtë. Prandaj, në qoftë se duam të bëjmë diçka dhe t'i japim sukses kësaj skeme që po miratojmë sot me ligj, do të duhet që ta nisim nga A-ja, nga sistemi fiskal që kemi për prodhimin bujqësor dhe për produktet bujqësore. Nëse nuk e bëjmë këtë, ky ligj ka dështuar që tani. E votojmë ne, s'e votojmë ne, është një histori tjetër, por është i dështuar ekzaktësisht për këtë gjë. E dyta gjë që duhet bërë, dhe duhet bërë shumë qartë, duhet ndarë zotëruesi i inputeve bujqësore nga grumbulluesi, nga eksportuesi dhe në fund fare edhe nga financuesi. Se në rastin kur zotëruesi i inputeve bujqësore apo grumbulluesi apo eksportuesi janë të tre bashkë, e në krahun tjetër janë dhe prodhues, siç është rasti i Imshtës, me 200, me 300 hektarë, ajo do të ndodhë që është shkruar këtu, në atë mesazhin e atyre bujqve të Imshtës, që çmimi që do t'i imponojnë bujkut është gjithmonë e më i ulët, se nuk është çmendur asnjë grumbullues, asnjë eksportues të blejë me çmim të lartë. Jo, do të blejë me çmim të ulët për të fituar gjithnjë e më shumë. Shprehja që përdoret sot nga këta, nga ky grup i bërë bashkë në një, është shumë e thjeshtë: do ta lësh shalqirin me këtë çmim, me 5 lekë, me 6 lekë, apo jo? Jo. Epo ik pirdhu, më falni për shprehjen, ik pirdhu se nuk ta marr. Kjo është marrëdhënia tregtare sot atje në fusha. Kjo është marrëdhënia tregtare sot. Bëjmë mirë që ta ligjërojmë, bëjmë mirë që ta legjitimojmë dhe ligjërimi, legjitimimi bëjnë atë që është themelore, mbrojnë bujkun dhe mbrojnë prodhimin e tij. Asnjë dëftesë tregtare nuk do ta mbrojë bujkun në qoftë se ne nuk rregullojmë tregun, nuk rregullojmë sistemin fiskal dhe nuk mbrojmë bujqit nga fillimi, nga financimi i prodhimit të tij e deri në fund. Raste suksesi ka, por raste që kanë nevojë të trajtohen për t'u zhbërë, sepse janë pjesë e abuzimit me bujkun, edhe me djersën edhe mundin e tij, patjetër që janë aty, duhen parë, duhen zhbërë sa më parë të jetë e mundur, me qëllim që bujqit të marrin frymë. Faleminderit!